Më ka ardhë keshti të apet. U pasha, pasha që ta bukë. Ma i fort se guri. Unë jam Albin Kurti, i dytë. A që do të bëhet mirë më së po marrë. Hey. Po do të kam e përbi një diçka që që s'bën hiç. Po një di që koha ma keq. Inati njerëzve që s'bën. Më në më shkatru njerëzve. Veç që ma kanë inati, pasha që ta bukë. Veç që gjëmë, që ma ka dhonë zoti. Kupin. Është interesant se çdo ditë presin më qitë më poshtë. Në një keq, ma keq, keq gëzuar. Veç që ma kanë inati. Atë ditë rritone, pasha që ta bukë. Të ditën më shojnë, dhe të ditën rritone, pa mu s'mundë me nejtë. Kjo është shumë interesant të burë. E në është edhe këta që më shumë shojnë më dujnë. Mos me konën e kënë shojnë. Këta më kam bonë që ditë, po thonë. Se Allah është të ma, është të një që.